Pas dështimit të bisedimeve për formimin e qeverisë së re, kancelarja gjermane Angela Merkel është prehur se do të preferonte zgjedhje të reja se sa të qeverisë në pakicë. Pikpamja ime është se zgjedhjet e reja do të ishin rruga më e mirë. Rruga drejt formimit të qeverisë po rezulton më e vështirë nga çka kishim menduar, tha ajo për televizionin ARD. Këto komente të kancelares vijnë pas takimit me presidentin gjerman Frank-Walter Steinmeier, i cili u bëri thirrje partive politike të rikonsiderojnë pozitat e tyre e të bëjnë kompromis për hir të mirëqenies së Gjermanisë. Por pavarësisht krizës politike në të cilën ndodhet Gjermania, Merkel thekson se nuk ka asnjë arsye të jap dorëheqje nga posti i saj. Duke folur për dështimin e formimit të një koalicioni qeverisës, Merkel shpjegon se pengesa kryesore mes tre partnerëve ishte çështja e migracionit. Kreu i partisë, i cili u tërhoq nga negociatat, Christian Lindner, tha se nuk ekziston të asnjë bazë besimi për të krijuar një qeveri me Aleancën Konservatore dhe Partinë e Gjelbër, pasi ata dhe Merkel nuk kishin arritur një marrëveshje mbi emigracionin. Merkel doli fituese në zgjedhjet e shtatorit, por nuk arriti të siguroj shumicën, ndërsa votuesit gjerman për herë të parë shprehën zemërimin e tyre për vendimin e kancelares për hapjen e kufijve për miliona refugjat gjatë vitit 2015.